Të nderuar teleshikues, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjafshëm Besimi Krishterë Ortodoks. Në këtë emision do të trajtojmë një temë në lidhje me inteligjencën artificiale. Sot bota gjendet përpara faktit që nuk mund ta shohim më si një fatashkencë, por një realitet, sepse inteligjenca artificiale ose ndryshe quajtur AI është bërë e prekshme, e dukshme për shoqërinë njerëzore. Qose kjo që po ndodh do të vazhdojë me këtë ecurim, me këtë ritëm galopan, inteligjenca artificiale shumë shpejt do të bëhet konkurruese me aftësitë njerëzore dhe shumë njerëz do të jenë pa aftë për të konkurruar shërbimet e robotëve edhe këta humanoid, pra në pamje njerëzore, dhe qenia njerëzore do duket primitive dhe do të vendosen në një situatë të vështirë për të ruajtur vendin e parë që ka pasur deri tani si një qenie superiore në rendin e krijimit. Dhe rrezikojmë pra që robotit jetë dominus i kohës së re ose New Age që quhet sot. Gazeta Guardian, një revistë shkencore, thotë se për rreth 5 vjet inteligjenca artificiale do të futet në çdo aplikim dhe në çdo industri të mundshme. Këndështrimet për rolin e inteligjencës artificiale, që përkërkon jo vetëm të ndihmoj, por si shtam edhe të konkuroj njerëzimin, janë pro ose kundra, nga shumë faktor dhe opinionet të ndryshme. Por, për të kuptuar ndoshta më mirë se çfarë është njeriu i krijuar nga krijuesi dhe çfarë mund të jetë ose të bëhet inteligjenca artificiale e krijuar nga njeriu, le ta shikojmë në këndvështrimin e shkencës së teologjisë. Shkenca e teologjisë na mëson se njeriu nuk është një qenie autonome e pavarur, por është një qenie e krijuar sipas një projekti të veçantë të krijuesit, trashadent dhe imanent. Dhe si pas Biblës, Perëndia Triadik Ati, me anë të Birrë në përmjet Shpirtit Shenjtë, e krijoi njeriu në mënyrë shumë personale, ashtu si na thot edhe Biblia në librin e parë të Zanafidhës, që njeriu krijua trup edhe shpirt, trupi ju krijua për dheu dhe shpirti ju dha nga Perëndia. Pra, njeriu krijua si një krijesë shpirt-trup. Shpirti njerëzor është një krijesë mendore, jo materiale, që ka mendim, logjik, vullnet, ndjenja dhe liri dhe është i padukshëm për shqisat fizike, kurse trupi është material, si shtam nga balta, elemente kimike të tokës. Mendja është atributi i shpirtit, kurse truri është materia organizuar në shkallë më të lartë dhe një instrument i mendjes për ta lidhur atë me botën fizike. Njeriu si krijesë shpirtërore dhe mendore është i ngjashëm me ëngjit në qiell, por më i vogël se ëngjit, kurse nga trupi i tij material, dhe ngjashëm me botën shtazore dhe fizike, pra e bën të ngjashëm atë me botën shtazore fizike, por është më i lartë nga gjithë krijesat toksore si kurora e krijimit fizik. Kështu njeriu si shpirt edhe trup është një lidhje mes botës materiale dhe shpirtërore. Ai paraqet në vetveten e tij unitetin e mistershëm të materës dhe të shpirtit, të natyrës së dukshme dhe asaj të padukshme, të toksores dhe qellores, të përkohshmes dhe të pavdekshmes. I krijuar sipas ikonës Perëndisë dhe në ngjashmëri, nuk do të thotë se njeriu u krijua sipas pamjes fizike të Zotit, pra duhet jemi të qartë për këtë, sepse Perëndia si shpirt i pastër është pa formë, po sipas ikonës supozon në një ngjashmëri me arketipin, domethënë me krijuesin. Prandaj, prania e shëmbulltyrës së Perëndisë dëshmohet në një pasqyrim të ikonës së tij në natyrën e tij shpirtërore për atë njeriu, domethënë në atributet shpirtërore që ju ka dhënë njeriu. Si në ato të inteligjencës, pra njeriu është një qenie mendore, në vullnetin e lirë dhe aftësinë për të krijuar dhe ushtruar pushtetin e tij në këtë tokë me dashuri dhe drejtësi. Kjo e bën njeriu ikon të Perëndisë. Por edhe fiziku i jashtëm, trupi ynë pra, tregon se ai është ndryshe nga kafshët dhe specet e tjera dhe që njeriu është i krijuar sipas ikonës së Zotit. Shën Vasili Madh thotë: "Struktura e trupit tënd, pra të njeriu, është për ty një mësim i qëllimit për cilin je krijuar. Ti je krijuar i drejtë në këmbë me qëllim që jeta jote të mos varritet mbi dhe, por të mbështojë drejt qiellit dhe drejt Perëndisë që banon atje, që të mos jepesh mbas kënaqësive kafshërore, por që ti jetosh jetën të njëjtë me qelloren sipas arsyes që të është dhënë." Pra, edhe trupi ynë të dashur më Krishtin tregon se jemi ikonë Perëndisë. Vetë qëndrimi ynë i drejtë dhe shikimi ynë e lartë tregon se ne nuk jemi thjesht si kafshët ose çdo krijesë tjetër që thjesht është vetëm materie.
Por, njeriu përveç se u krijua sipas ikonës së Perëndis, u krijua edhe me potencialin për të bërë ngjashëm me Perëndin, pra të asimilohet në gjithçka në atë, pra në prototipin e tij, pra në Perëndin. Në një asimilim gradual nëpërmjet një kungimi të gjallë dhe të plotë me Zotin, nëpërmjet besimit, dashurisë, lutjes dhe një jetë të shenjtë sipas porosive të Perëndis. Njeriu nëpërmjet energjive të shpirtit shenjtë mund të arrijë në përmbushjen e dimensionit të tij dhe qëllimit të tij për cilin ai u krijua, të bëhet si Perëndi nga ajri, domethënë i pavdekshëm dhe i shenjtë, duke u bërë pjesëmarrës i natyrës synore sipas energjive të shpirtit të shenjtë. Njeriu është krijuar sipas ikonës Perëndis dhe ka autoritet suprem mbi krijimin dhe është bashkëkrijues me krijuesin e pakrijuar. Njeriu ka si qëllim që personi i tij të pasqyrojë Perëndin e shenjtë në krijim, duke shpërndar vullnetin dhe praninë dhe fuqinë e Perëndis në tërë universin dhe ta transformojë gjithçka që ekziston në parajs të Perëndis. Por mund të themi se Perëndia rrezikoi kur krijoi njeriu, sepse krijoi një krijesë sipas ikonës dhe me potencialin për të bërë ngjashëm që në keqpërdorim të lirisë mund të rebelohet dhe të konkurrojë dhe Zotin sa ta quajë veten Perëndi pa Perëndin. Prandaj Zoti vendosi tek njeriu ndërgjegjen, që është gjykatoria e Zotit drejt njeriu, po ashtu dhe ligjin që njeriu ta zbatonte dhe të jetonte natyrshëm. Fatkesisht, siç na tregon edhe Bibla, shkrimi i shenjtë, njeriu nuk qëndroi në vendin që ishte vendosur, por i tunduar nga një ëngjël i rënë, pra nga ajo sfori ose djalli, u nxit që të bëjë Perëndi pa Perëndin. Ai u rebelua, doli kundra krijuesit, kundra vetes dhe krijimit, siç na thot edhe libri i Zanafidhës, pra njeriu hëngri frutin e ndaluar. Mëkati të njeriu deformoi imazhin e Zotit tek vetja dhe dështoi të bëhet i ngjashëm me Zotin, pra i pavdekshëm dhe i shenjtë. Ai pra ra në dekadencë shpirtërore, morale dhe fizike dhe dëmtoi gjithë krijimin, i cili vuan pasojat e mëkatit. Dhe nga parajsë tokësore toka dhe universi për shkak të mëkatit njerëzor u bë një varrez kozmike. Mëkati e deformoi ikonën të njeriu, pra ikonën e Perëndis, por nuk e zhdukua atë plotësisht. Pengoi ngjashmërinë dhe asimilimin në Perëndin dhe njeriu shkoi drejt ngjashmërisë dhe asimilimit me djallin. Njeriu nga vetvetja nuk mund të restaurohet, madje asëngjit e shenjtë nuk mund ta bëjnë restaurimin e njeriu, sepse ato janë vetë krijesa dhe nuk mund të shpëtojnë një krijesë të rënë. Këtë restaurim mund ta bëj vetëm krijuesi, duke çuar njeriu në gjendjen egocentrike në atë teocentrike, pra në atë gjendje që njeriu është rrethuar rreth vetes për shkak të mëkatit, në atë gjendje për dal nga vetja dhe për të, si them, për të rrethuar rreth Zotit. Një trupar i kishës ortodokse na thot se asëngji asnjëri vet Zoti na shpëtoi lavdim aty. Kështu, Ati Perëndi dërgoi në botë Birin dhe fjalën e tij me anë të Shpirtit të Shenjtë, dhe e bën njëri prej virgjeshës Mari si ne përveç mëkatit. Pra, Biri dhe fjala e Perëndis mori natyrën njerëzore të dëmtuar, por e restauroi, e shenjtëroi dhe hynizoi në veten e tij me anë të, siç thash, njerëzimit, kryqëzimit dhe ngjalljes, madje e çoi njeriu me ngjitjen e tij në fronin e Atit, duke bërë atë të ngjashëm me Perëndin. Pra atë që dështoi Adami për të bërë ngjashëm me Zotin, që pranoi tundimin e djallit, që duke larguar nga Zoti do bëj si Zoti dhe ky ishte një gabim shumë i madh, e bëri Krishti, i cili erdhi në botë si njeri, ju bind vullnetit hyjnor deri në vdekje kryqi dhe kështu u shpagoi mëkatin e Adamit dhe gjithë racës njerëzore dhe i dha mundësi njeriu në veten e tij që njeriu jo vetëm të pastrohet nga mëkati, të shenjtërohet, por të bëhet i ngjashëm me Zotin. Prandaj dhe shën Athanasi i Madh thot Perëndia u bë njeri që njeriu të bëhet Perëndi. Krishti e shpëtoi përfundimisht njeriu në veten e tij dhe njeriu sipas ikonës dhe ngjashmërisë do të jetë dhe do të mbretërojë përjetësisht me Perëndin në qiellin e ri dhe në tokën e re që ne presim në ardhin e dytë të Krishtit dhe në ngjalljen e të vdekurve. Njeriu i cili në lirinë e keq përdorur në këtë hapësirë të kohë, pra në këtë tokë, që nuk është bashkuar me Perëndin, por vazhdon të eci me egocentrizmin e tij eosforik, nuk e ka ndaluar përpjekjen e tij për të bërë Perëndi pa Perëndin. Njeriu vazhdon të matet, të konkurrojë dhe të imitojë Perëndin. Domethënë, ashtu si Perëndia bëri njeriu sipas ikonës, edhe njeriu sot
kërkon të bëj diçka që është sipas ikonës së tij, pra ikonës e njerëzit dhe mundësitë teknologjike, ja mundësojnë këtë sot njeriu që ai të bëj ikonën e tij, siç është edhe inteligjenca artificiale. Inteligjenca artificiale si një përpjekje shfaqur që në shekullin e kaluar, dhe kemi Ioan Carthy, i cili ishte i pari që përdori termin e inteligjencës artificiale në vitin 1956. Ky si term, inteligjencë artificiale, tregon aftësin e kompjuterit për të vepruar si një qenie njerëzore, ku përfshin një numër të madh aplikacionesh si simulator, software dhe robotik, që jo vetëm kërkon që të bëj punat e njerëzit, si ato mendore dhe fizike, por edhe njeriu po jep ati pamje humanoide, do me thënë po kryon ikonën e ti. Tentativat e njeriu për të bërë ikonën e ti prej metali që të lëviz, të flas, të veproj, është shumë e lasht dhe ka filluar shumë herët, për shumë dhe gjema të në Egjipt, në Greqinë e lasht, ku objekte artizanati ishin si edhe në atë mënyrë që ato të bënin lëvizje, së thonin në i fjalë, por ishin mitimizuar nga njerëzit primitiv duke parë ato si perëndi, edhe pse thjesht ishin makina primitive të bërë nga dora e njeriu, si thash vetëm me disa lëvizje apo tinguj të kufizuar. Një autore amerikane e librave historik dhe filozofik mbi rëndësinë e inteligjencës artificiale, Pamela Moncourdoc, argumenton se të gjitha këto janë shembuj të një tundimi të lashtë njerëzor për të krijuar perëndinë. Pra, të dashur më Krishtin, natyra e rënë njerëzore për shkak mëkatit së gjyshor, i nxitur nga djalli, gjithmonë e ka pasur në genin e tij të sëmurë që të matet me perëndinë. Deri aty sa të krijoi si perëndia, që të krijojë pra imazhin e tij, dhe atë imazh ai ta bëj të perëndishëm. Por në shekullin 19 e 20, qenjet artificiale, ose qenja artificiale ishte bërë një tipar i përbashkët në lehtësinë artistike. Idet u hodhën në fillim në lehtësinë e fantashkencës, për krijimin e diçka e njerëzore që mund të lëvizë, të eci, dhe të ketë jetë nga vetja e vet. Por këto në fillim si thash ishin brenda letërsisë. Por zhvillimi i matematikës e mundsoi krijimin e inteligjencës artificiale, dhe ishte matematika që çoi direkt në shpikjen e kompjuterit programues digital elektronik, bazuar në punën e matematicienit Alan Turing dhe të tjerët. Teoria Turing e llogaritjes sugjeroi se një makinë, nga përdorimi i simboleve 0 dhe 1, mund të stimuloj çdo akt të mundshëm të zbritjes matematikore. Kjo, me zbulimet në neurologji, teorisë informacionit dhe të kibernetikës, firmëzoi një grup të vogël studiusit që të fillojnë të konsiderojnë seriozisht mundësinë e njerëzit për ndërtimin e një truri elektronik, dhe kështu në një konferencë në korpusin universitar Dortmund, në verën e vitit 1956, filloi përpjekja në fushën e kërkimit të inteligjencës artificiale. Ishin disa shkencëtar të cilët u bën udhësit e ulëmtimit të inteligjencës artificiale për shumë dekada. Ata së bashku me të tjerë arritën të prodhojnë kompjuterin i cili arriti të konkurrojë me njeriu madje dhe të fitojë. Për shembull, në 11 maj të vitit 1997, kemi një kompjuter i cili përmbante sistemin e lojës së shahut dhe poshti kampionin botëror të shahut, siç ishte Garry Kasparov. Kurse në vitin 2005, një robot bërë një sfidë të madhe, pra ai ishte një projekt i Agjencisë së Kërkimeve të Mbrojtjes së Avancuar, duke ngarë makinën në mënyrë autonome për 131 km përgjatë një shtegu të paparashikuar në shkretir. Pra, këto dhe të tjera arritje, që gjithnjë më shumë në mënyrë progresive dhe me një ritëm galopant, sot jo vetëm po surprizojnë, por dhe po konkurojnë si shtash, aftësit njerëzore që jo vetëm transferojnë të dhëna, por modifikojnë informacione me një shpejtësi maramëndëse, me precizion të lartë, të cilët si makina ne njohim si sisteme kompjuterike, apo ndryshe, siç njihen në gjuhën psikologëve, longintiv ose produkte të inteligjencës artificiale.
Sot, inteligjenca artificiale përdoret më së shumti në videot ose në lojrat kompjuterike dhe vepron sikur të ishte një lojtar, ashtu si shikojmë tek pothuajse të gjitha këto video lojrash që përmbajnë një nivel të caktuar të inteligjencës artificiale. Ky lloj revolucioni digital në të gjitha fushat e ndryshme si shkenca, mjekësia, industria, ekonomia, puna, transporti, komunikimi, hapësira ajrore, industria e luftës, por dhe në marrëdhënie shoqërore të përditshmërisë, madje edhe në ato intime, por kërkon të krijojë një realitet të ri kozmik, një univers tjetër paralel, artificial, ndryshe nga ai që ka krijuar krijuesi dhe që kemi trashëguar dhe prashekush, po përshkon drejt një krijimi të makinave kibernetike autonome, pra të robotve, që duke edhe një inteligencë dhe pamje humane, po konkurojnë njeriu si pas ikonës së Perëndisë. Nëse do të vazhdojmë me këtë ritëm, do të kemi së shpejti një mutacion të jetës njerëzore, një njeri natyror i krijuar si pas ikonës së Perëndisë të transformuar në atë artificial i krijuar si pas ikonës së njeriut, por jo si pas asaj që krijoi krijuesi, po si pas asaj të njeriut të rënë në mëkat, egoist, krenar, që si shtam kërkon të konkuroj Zotin dhe krijuesin e tij. Njeriu sipas këtyre zhvillimeve teknologjike rrezikon të shndrohet në një qenie, nga një qenie e lirë me ndërgjegjës, siç tham në fillim, nga një antropomorf në një njeri makinë. Kimera biologjike quhet. Pra, sot jemi në një konkurrencë mes aftësive inteligjente dhe fizike të njeriut dhe aftësive inteligjente dhe praktike të makinës robot. Zhvillimi robotik, pra inteligjenca artificiale, përkërkon jo vetëm të barazoj aftësinë intelektuale dhe fizike të njeriut, por si shtam t'i tekaloj ato. Nëse ecim me këtë ritëm për dy dekada, shumë njerëz do detyrohen të mbeten pa punë dhe shumica njerëzve që kanë një zhvillim intelektual mesatar do të duken të prapambetur përpara makinës inteligjente. Mendoni ç'do të bëhet kur inteligjenca artificiale të aplikohet masivisht në punë dhe shërbimet njerëzore, atëherë shumë shpejt do të dalin probleme shoqërore imediate për zgjidhje. Për shembull, çfarë do të bëhet me gjithë ata njerëz që do të dalin pa punë? Si do të jetojnë ata? Vetëm mendim sociale? Si do përballohet papunësia këtyre njerëzve? Në qoftë se njerëzit do duan të punojnë, mbasi inteligjenca artificiale të futet në gjithë aspektet e prodhimit shoqëror dhe marrëdhënieve tona, atëre, një njeri që kërkon të futet në punë, duhet konkurrojë me inteligjencën artificiale, të konkurrojë me robotin. Me shtimin e madh të popullsisë dhe përqendrimin në qendrat mëdha urbane, ky problem i papunësisë dhe i parazitizmit është bërë sot një plagë kanceroze e shoqërisë njerëzore. Mendoni çfarë do ndodhi kur kjo të shumëfishohet shumë shpejt, sepse, si shtamë, inteligjenca artificiale ose roboti do të zërë vendet e punës njerëzore. Një qoftë i referohemi skenarëve të filmave fantastiko-shkencor, situata që pritet të vi, duket sa frikshme aq dhe tragjike. Njeriu përballë makinës inteligjente nuk do të konsiderohet më si subjekt, por një objekt, një shifër, dhe sipas algoritmeve matematikore, do të merret vendime të shpejta, të ftohta, për eliminimin e shpejtë të pricave njerëzore të panevojshme me mjetet shkatrimit të masë si një holokaust global. Dhe këto i kemi parë dhe në filmat e fantashkencës. Për ata që do të mbeten nga selekcionimi artificial, dhe një tjetër problem për mbijetes të racës njerëzore, ai konkurrencës. Njeriu prodhuesi duhet të jetë në një nivel me robotin, kështu ose do të bëhet sklav i makinës inteligjente, ose do të robotizohet që të punoj njëkohësisht me robotin. Këtu njeriu ka shumë premisa që ndryshoj qenin e ti naturale në atë të kompjuterizuar. Pra, do kemi njerëz hibrid. Mos çuditemi për këtë sepse sot po injektohet tek trupat njerëzor, në trurin njerëzor, çipe radiomarse që veprojnë me kompjuterin dhe me këtë ritëm shumë shpejt do të kemi, si thash, njeriu hibrid, ndryshe nga ai që krijoi krijuesi. Nuk do të jetë më ikona e Zotit njeriu, me dinjitetin siguror e krijimit dhe me liri për vetë vendosje, po do të bëhet ikona e re e evolucionit bioteknologjik, i nështruar ndaj realitetit artificial, pa lirin e vetë vendosjes. Do të jetë një ikon e inteligjencës kompjuterike, ikona e makinës inteligjente robotike, si që dëshirojnë elitat, që dokumentuar se ato janë Zoti, financojnë,
propagandojnë dhe kontrollojnë inteligjencën artificiale si rrisin e kohës së re pranjuheqit. Këto raporte të reja mes njeriu dhe makines ka ku edhe ai do trajtohet si makinë prodhuese, duhet të ndryshojnë dhe organizmat dhe ligjet për mbrojtjen e të drejtave njeriu, sepse sipas kërkesës kartës së të drejtave të njeriu, njeriu ka vlerë dhe dinjitet unik të pazëvendësueshëm. Për këtë lloj ne deklarojmë thot karta e drejtave të njeriu, mbrojmë dhe shërbim pas një diskriminim qenies njerëzore dhe të drejtave të tij për të çdo deduksioni dhe shëndrimi objektiv të tij në send. Pra, shikoni çfarë thot karta e drejtave të njeriu, po çfarë po ndodh sot. Pra njeriu po e humb këtë të drejtë ekskluzive dhe roboti po fiton vendin e njeriu, madje kontrollin të vetë njeriu dhe në marrëdhënien e tij shoqërore të punës e diçka tjetër. Problemi tjetër që anashkalohet ose nuk i jepet vëmendje e duhur, sepse sot jemi të dehur nga suksesi i krijuesit dhe të magjepsur i krijuesit njerëzor, dhe të magjepsur nga mrekullia e teknologjisë digjitale dhe inteligjencës artificiale është si do të rregullohen marrëdhëniet njeri-makin. Aq më shumë ku rrezikojmë që inteligjenca artificiale në mënyrë racionale të degradojë në të menduar të pavarur dhe të tregohet armisore nda njëriu dhe natyrës, si që paraqesin filmat profetik të fatashkencës si lufta yjeve diçka tjetër. Zakonisht është etika gjyqësore që duhet të kontrolloj shkencën dhe teknologjinë, se deri ku mund shkojnë hulumtimet, shpiket dhe krijimet njërzore, pa cënuar jetën njërzore dhe natyrën. Por duhet dim se makina nuk është as e mirë as e keqe në vetvete, por varet se si ne e përdorim dhe ato marrin vlera misore dhe armisore për njeriu dhe natyrën në varësi të personit që i drejton dhe i përdor. Ne dim se edhe sot ka shumë ligje në letër, por ato nuk zbatohen, duke si edhe kështu shumë pasoja si për jetën njerëzore, ashtu edhe për mjedisin. Pra është ajo shpreha që ne përdorim, është edhe ligji, por është edhe maliqi. Nëse kjo armat teknologjike bie në dorë të njerëzve të papërgjeshëm dhe paliq, pa tjetër, që inteligjenca artificiale do të kthehet shumë shpejt në një armë kundër njerëzimit. Vet inteligjenca artificiale mund ta kthejë njeriu që e përdor në një mbi njeri me aftësi binatyrore dhe ky i nxitur nga tundimi fetësor që të bëhet një perëndi pa perëndin, mund t'i përdori këto aftësi në dëm të njerëzimit dhe në natyrës. Mendoni sikur këto aftësi të inteligjencës artificiale të kishte në dorë për shembull Hitleri dhe makina ushtarake njerëzore naziste. Si do të ishte sot njerëzimi dhe bota? Do të ishte një mendjeletësi të dashur më Krishtin, po të mendonim se Hitler apo diktator paranoiak të demonizuar që njerëzor sadist të marë nuk do të vinë përsërit të njerëzimi. Historitë e haruara gjithmonë përsëriten. Sot është rritur në mënyrë të frikshme doza egoizmit dhe kjo sjell automatikisht në pasione dhe probleme mendore deri në çmenduri dhe në demonizim. Pra, duke besuar se je Zot në thonjza, ose një alien, ose një super njeri, këta lloj njerëzit mendojnë se mund të bëjnë çfarë të duan me njerëzimin, dhe ta çojnë atë në një rënd të ri të zhvilluar, në një rast të re, pavarësisht sakrificave dhe kostove, duke i nështruar ideologjisë evolucioniste në të zhvillimit të specieve superiore dhe se jeta fillon nga hiri. Kështu filloi edhe lufta dytë botërore, kështu ishte edhe ideologjia naziste dhe ju e dini se çfarë krijoi ajo. Megjithatë, gjërat janë shpesh shumë të ndërlikuara dhe brenda kornizës së ligjit për bioteknologjinë dhe debatet ndër disiplinore. Nëse nuk ta poset mirë shishja me ligje dhe rregulla ndër disiplinore, që kur nuk mund të jenë të sigurta se ato të zbatohen, gjindi do të dalë patjetër nga shishja. Dhe kur dalë gjindi nga shishja, kush mund ta fusi atë përsëri? Pra, e themi në mënyrë metaforike. Kjo fatkesish po ndodh sepse teknologjia po përparon më shpejt se korniza bioetikës e ligjit për fenomenin e inteligjencës artificiale. Kur vetë njeriu shkel etikën në dëm të të afrimit, dhe pse përveç ndëshkimit ligjor ka dhe ndërgjegjen si shtam që është zëri i Zotit tek njeriu si një sigures për të mos të kaluar dhe shkelur ligjet dhe natyrën, si mund të pretendohet se makina inteligjencë artificiale nuk mund të degradojë dhe të kthehet në armisore kundër njeriu dhe natyrës?
Kush mund thot se inteligjenca artificiale do të marrë tërësisht nga programi dhe rregullat etike që do vendosin njerëzit? Ne si qenie të arsyeshme duke pasur përvojën e historisë njerëzore, mund pranojmë se roboti me inteligjencë artificiale i krijuar nga njeriu ka si ndërgjegje të tij programacionin e krijuesit të tij njerëzor. Por gjithmonë ekziston frika se ato makina me zhvillimin e tyre matematikor në infinit mund të bëjnë programe të pavarura dhe të programojnë aplikacione të tjera që do të ishin tragjike dhe pasaj do të ishte shumë vonë për të hequr prizën para se makina inteligjence të vrasë krijuesin e saj njerëzor, ashtu siç është trajtuar, e themi dhe përsërisim në filmat fantashkencës që sot po bëhen realitet. Kur krijuesi të gjithpushtetshëm i doli nga kontrolli i ikonës atij e krijuar, njeriu, si nuk mund të dali nga kontrolli i njeriu të dobët ikona e tij robotike? Pra inteligjencë artificiale. Kështu që ndrimi ynë ndaj teknologjisë ose inteligjencë artificiale duhet të jetë një qëndrim kritik dhe jo thjesht të manitemi siç maniteshin indianët primitiv me shkopinë në duar kur spanjollët i gënyer me pasurat e tyre për të marrë arin dhe i shkatruan qytetërimin e tyre me armët e tyre prej baruti. Prandaj flasim gjithmonë në mënyrë metaforike, do të jemi shumë kujdesshëm. Jo vetëm të manitemi sa bukur që është kjo inteligjencë artificiale, por duhet të mendojmë të gjithë, jo vetëm ata që i prodhojnë dhe na i servirin, po të gjithë neve, sepse ato do jenë problemi jetës sonë, çfarë do na sjellë inteligjenca artificiale? Mos do thënë një bumerang për gjithë qytetrimin dhe racën njerëzore dhe gjithë botën që është rreth nesh? Ne dimë me siguri se sot aplikimet e ndryshme bioteknologjike nuk varen drejt për drejt ose nuk kontrollohen plotësisht nga shtetet dhe qeveritë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ato kanë kaluar në duar të kompanive private, ndonjëherë më të forta ekonomikisht se shtetet e mbytura në borxhe publike që konkurrojnë me njëri tjetrin në luftë të pafund e të pamëshirshme ekonomike, pushteti dhe dominimi në tregun global. Për shembull, Neuralink është një kompani e themeluar nga Elon Musk në vitin 2016 që po zhvillon një ndërfaqje true computer të quajtur Lidhja, e cila është një implant i çipit nervor të vendosur në mënyrë kirurgjikale i krijuar për të deshifruar dhe stimuluar aktivitetin e trurit. Miliarderi teknologjik, pra Elon Musk, ka pohuar se kompania e tij Neuralink ka implantuar me sukses një nga çipat e saj të trurit në tek njeriu dhe një numër firmash rivale kanë implantuar tashmë pajisje të ngjashme. Ndër kompanitë të tjera që kanë bërë përparime të ngjashme në këto fusha janë dhe shumë të tjera, të cilat kanë mundësuar me sukses që njeriu i paralizuar për shembull të ecë vetëm duke menduar, pra duke i dhënë komanda nëpërmjet kompjuterit ati qipi në tru dhe ai të aktivizoje ato lidhjet nervore e diçka tjetër. Kjo, pavarësisht se është një arritje madhe e teknologjisë, por duhet pasur kujdes, deri ku do të arrijmë? Pra, thjesht do mbetemi në ngacmimin e sistemit nervor për disa lëvizje, apo do ndikojmë në mënyrë e të menduarit të vetë njeriut? Dhe pse gjitha këto eksperimente janë arritje, si shtash të mrekullueshme, të shkencës dhe bioteknologjisë, që ndihmojnë kapërcimin e probleme njerëzore, që është jashtë e përsërisë. Deri ku do shkojmë? Ku është kufiri? Ku duhet ndalojmë? Këto zhvillime bioteknologjike na kujtojnë profecitë biblike. Tek profeti Daniel na shton që në fundin e kohërave njerëzve do t'i shtohet shumë dituria, por që me mendjen egoiste dhe me pasionin e krenarisë do ta përdorin atë për keq. Shën Kozmaj në shekullin 18 ka profetizuar që botës do t'i vije keq nga njerëzit e shkolluar. Pra, të dashur më Krishtin, jo çdo gjë që duket si them e përparuar shkencore mund të jetë në të mirën e njerëzimit. Digitalizimi dhe kontrolli digital është profetizuar në mënyrë të detajuar në librin e fundit të Biblës të Zbulesës, ku na thuhet se do të vi koha që bisha që ngjitet nga dheu në mënyrë digitale do të kontrolloj gjithë njerëzimin duke vendosur një damp, një mikrochip në ball ose në dorë me kodin e përbotshëm 666. Këtë na e thot libri i Zbulesës kapitulli 13 vargu 11 deri në vargun 18. Ai njeriu që merr këtë damp nuk ka shpëtim
Na, sepse nuk është më vetvetja, por një hibrid i bioteknologjik që do t'jetë i monitoruar dhe i ndikuar nga mendime ndërhyrëse të bishës, që është antikrishti, dhe do t'jetë një njeri i matrikuar dhe do të pushojë si që një ikona e Perëndis dhe do të shëndrojë në një ikon digitale ose një ikon të bishës të vetë djallit. Sepse, antikrishti është një person që tek ai do panoj vetë djalli dhe ai do sundoj botën për një periudhë 7 vjeçare. Dhe ai do me gjithë aturazhin e tij, me të gjithë sistemin e tij, ai do të kontrollojë botën në mënyrë digjitale dhe nëpërmjet kësaj damke që na thuhet që në shekullin e parë do vendosen në dorë dhe në ballë të njerëzimit. Kjo pra, tham, është koha e antikrishtit, që si frym është në veprim, se thot apostull Pavli në letrën e drejtuar Silanikasve, dhe po pritet të shfaqet si person dhe sistemi me sistemi global të digitalizimit. Koha e tij do të jetë më shumë, jo më shumë si tham se 7 vjet, sepse pas tyre viteve shumë të liga për njerëzimin, pa pritur në botë do të shfaqet me lavdi krijuesi i botës dhe njerëzit. Birë dhe fjala e mishëruar e Perëndis Isu Krishti, i cili kur të shfaqet, i dukshëm për gjithë, gjën e parë që do bëj, do të shkatroj me ukatjen e gojës së tij, pra me frymën e tij, antikrishtin dhe të gjithë sistemin e tij të digitalizuar dhe pastaj që kontrollon njerëzimin dhe pastaj Krishti do bëj gjyqin përfundimtar për të gjithë njerëzimin të gjallë dhe të vdekur. Krishti, me gjithë diturinë dhe drejtsinë e tij, si biri i Perëndis dhe biri i njerëzit, do dalloj dhe do ndaj nga njerëzimi ikonat e Perëndis nga ikonat e djallit. Do të krijoj qiellin e ri dhe tokën e re, dhe mbretëria e përjetshme e Perëndis do të zbres dhe do të jetë në tokë bashkë me njerëzit të krijuar sipas ikonës së Perëndis dhe të bërë të ngjashëm me Perëndin në Krishtin dhe Shpirtin e Shenjtë me misteret e kishës apostolike. Prandaj, për të gjetur mënyrën se si të përqasemi sa më drejt ndaj inteligjencës artificiale, të dashur më Krishtin është nevojshme të dim dhe të pranojmë se çfarë është njeriu, çfarë jemi ne në vetvete, çfarë vlere kemi ne. Ose ne do të pranojmë a priori se njeriu është thjesht një qenie evoluar nga rësia dhe që sot po evoluon përsëri nga vetja, nga një qenie humane, një qenie hibride, bioteknologjike, kështu ai po rrezikon të humbas vendin e parë në zinxhirin ushqimor dhe të transformohet në një krijesë të re, në një sklav të makinës inteligjente si ikona artificiale e teknologjisë. Besojmë se nuk do të ketë fund më tragjik se kjo, në qoftë se do të ndodhi. Por kjo nuk ka për të ndodhur sepse nuk do ta lejojë Perëndia. Prandaj, ne duhet besojmë duke përdorur mendjen e përulur që na thot shkenca e teologjisë se njeriu është një qenie e krijuar sipas ikonës Perëndisë. Dhe kështu, ai do të mbetet deri në fund dhe në përgjithësi kurora dhe sundues i krijesës me potencialin për të bërë ngjashëm me Zotin si krijesë e re, si Zot, si pasirit, në bashkim me Krishtin dhe Shpirtin e Shenjtë nëpërmjet mistereve të kishës apostolike. Këtë na thot teologjia, këtë besojmë, këtë presim. Prandaj, sado që fryma diabolike që e filloi mashtrimin që në kopshin e Edenit, kërkoi ta mashtrojë njeriu dhe vazhdon ta mashtrojë se ai mund bëhet perëndi pa perëndin, pra mund fitoj përjetësin pa vdekësin dhe sundimin absolut nga vetja, ajo do dështoj. Edhe në këtë kohë, pavarësisht se teknologjia e ndihmon të frymë diabolike të ushtrojë me presion mashtrimin e tij, nuk do t'i arrij, sepse fjalën e fundit e ka Zoti. Por, të dashur më Krishtin, ne duhet dallojmë të mirën nga e keqja, të vërtetën nga gënjeshtra, Zotin nga djalli, Krishtin nga antikrishti, njeriu natural nga njeriu hibrid dhe duhet të qëndrojmë si ikona e Perëndis, pa pranuar të transformohemi, të bëhemi krijesa të deformuara, të shpërfytyruara ose hibride mekanike, po të qëndrojmë ashtu si na ka krijuar Perëndia me lirinë, ta mbrojmë atë dhe të presim me durim ardhjen e dytë të Krishtit, që siç e dëgjuam, ai do vi të gjykojë të gjallë vdekur, të krijojë qiellin e ri, tokën e re dhe të japi pavdekësi natyrës njerëzore. Por jo të gjithë njerëzve, por atyre që do kanë mbetur ikonë e Perëndis dhe sipas dashurimit të Atit, me anë të Krishtit nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë
dhe mistereve të kishës katolike, apostolike, ortodokse, do bëhen të ngjashëm me Zotin. Amin. Mendoj që këtu ta mbyllim edhe temën për sot, por të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.